gati të bësh edhe ti ndryshimin tënd. Universiteti Vitrina. Ato që shkaktojnë presion në sfinterin poshtën të ezofagut janë ushqimet e ndryshme. Personat të cilët përdorin në dietat e tyre ushqime me një nivel të lartë yndyrnash. Kemi nikotinën, personat të cilët janë përdorues të duhanit, janë më tepër të predispozuar për të shfaqur reflux gastroezofageal. Çokoladat, për shkak të nivelit të lartë të... Çfarë kanë çokoladat? Kafein, nivelit të lartë të kafein. Pijeve që përmbajnë kafein, si që është kafeja. Kemi pijet e gazuara. Normalisht edhe kur jemi në gjendje normale që pim pikërisht të pijet e gazuara, dhe më thënë që kemi vëmësira të vazhdueshme, jo të jesh me reflux. Disa medikamente që na shkaktojnë pikërisht reflux, si që është beta-blokuesit, nitratet, diazepami, teofilina, etjere. Niveli lartë e estrogenit progesteronit dhe përdorimi alkoholi. To janë disa nga faktorët që ulin presionin në sfinkterin dhe poshtën të esofagut. Marim në dorë. Por ato që rrisin tonuse e sfinkterit poshtën të esofagut, shlirimi gastrinave, që është një ndër faktorët, kemi administrimin e proteinave dhe administrimin e antiacidëve, që bëjë të mbrojë rritjen e tonusit të sfinkterit të poshtën të ezofagut. Do flasim pak më vonë edhe për antiacidët, cilat janë disa nga ushqimet që janë të pasura shumë me proteina. Cilat? Ja shumë të pasur në proteinë. Mishi. Se thoni me kaq? Mishi, beza, etj. Simptomat e refluksit gastroezofageal. Në fazat thjeshtare, këta pacient mund të jenë asimptomatik. Nuk kam pranim e simptomat. Por në fazat e avancuara, kemi të pranishme simptomat e refluksit gastroezofageal. Simptomat e fillimit mund të jenë disa, të cilat e në informonim tani. Dhe në fazat kur kemi një përmbajtje gastrike që shkon lartë në ezofag, dhe rikthehet përsëri në ezofag, në stomak, nuk është se kemi dëmtim të mukozave. Po kur ai vazhdon të qëndrojë aty për një kohë të gjatë, atëherë do të na shfaqet dëmtimi i mukozave. Disa nga simptomat me të cilat shfaqet refluksi gastroezofageal është pneumoni dhe bronkite. Pse pneumoni dhe bronkite? Pse mendoni ju se shfaq pneumoni dhe bronkite? Se çfarë ndodh? Duke na u rikthyer lëngjet në ezofag, mund të ndodhë që të kalojnë në dhe të futen në rrugën respiratore dhe të na shfaqin pikërisht pneumoni dhe bronkite. Tjetër, pirozis, e keni gjuar në një herë, është ndjesia e urtit, ndjesia e djegjes. Quhet ndryshe pra urti, quhet ndryshe pirozis. Kemi disfagi. Çfarë është disfagia? Vështërsi në gëlltitje. Përveç disfagisë kemi disfonie. Çfarë është disfonia? Disfoni. Ngjyrja e zërit, pra ka një zë të ngjyrë. Kemi vëmësira. Si për kufizohet vëmësira? Ndjesia e lëvizjes së një lëngu të ngrohtë drejt fytit. Nuk e di apo ndodhur ndonjëherë, por që ka një shije shumë të thartë dhe të hidhur. Në momentin që kemi kthimin e këtij lëngu, pra, vëmësira për kufizohet si
si ndjesia e këtimit të një lëmbu të ngrot drejt fytit me një shie shumë të thartë dhe të hidhur. Kemi odinofagi. Qëfar është odinofagia? Ka përdyrja me dhimje e ushqimit. Nauze, dhimje fytit, dhimje kraharori, etjere. Edhe njëra tërë, shënjat e refluksit gastroezofageal janë pneumoni dhe bronkite. E dyta, disfagi, vështërsi në gotitje. Odinofagi, që është ka përdyrja me dhimje e ushqimit. Disfoni, zëtë ngjyrur. Nauze, të vjella, gromëzira, që është ndjesia e lëvizjes së likidit të rrotit, pirozis, ndjesia e urtit, dhimbje kraharori, dhimbje fyti, e tjerë. Reku? Por, tani do me thëmë, folëm për shkaktarët, folëm për simptomat që shfaq refluksi, do flasim për teste diagnostikuese. Se si e diagnostikon refluksin gastroezofageal. Disa nga testet që shërbejnë për të diagnostikuar refluksin gastroezofageal është skopi me kontrast e stomaku. Kemi gastroskopi dhe pH metria e ezofagut. Këtë gjuar në njërë skopi me kontrast e stomakut? Do për praktika që ju kini realizuar, kini par? Në asë të vizër jo. O, si shumë posam të tepta në që ditë në par, të doj. Ok, atër, skopi me kontrast e parimi. Atër, pacientët që do të nështrojnë egzaminimit skopi me kontrast të bariumit, pin një kontrast bariumit, një pluhur i bardhë. Dhe, kjo pluhur i bardhë do të shkojnë në organet që mjeku dëshiron të egzaminoj. Dhe, pasi e pi, bëhet skopia, bëhet do me thënë i duk shumë organ ku ka shkuar pikërish kontrasti i bariumit dhe mjeku egzaminon këto organ, duke parë të gjitha problemet që mund të jenë të pranishme në këto organ. Kemi endoskopia ose gastroskopia. Që është gastroskopia? Gastroskopia është egzaminimi cili bën të mundur, egzaminimin e ezofagut, stomakut dhe të duodenit. Dhe këta pacient ndërhyn me futjen e një tubi, është një tub i hollë, në majnës të cilit, ka një kamër dhe një drip, që bëhet e mundur do me thënë pamja e organit. Pacientët vendosen zakonisht anash në realizimin e gastroskopis. Dhe ky aparati në brëndësi ka edhe materiale të tjera që na shërbejnë për marjen e materialit për biopsi, ose në rastin e ndodhjes ndo një polipi të mund të bëj heqen e ti, me një laf të vogël, do me thënë që të mund të bëj heqen e polipi, e tjerë, e tjerë. Është një procedur e cila realizohet në anestezi, dhe na jep të dhëna shumë të rëndësishme përsa e përket refluksit, pa ashtu edhe për ulqrat, gastritet, e tjerë. Në anestezi totale? Në anestezi të thjesht, nuk... Po, lokal. Pra, bëjmë anestezi, pacienti do me thonë që... A që vetishtë të më zanë pacientin në këtë... Po.
Varet. Do me thënë, mund të vendose, mund të bëhet në gjëndje zgjuar, duke i dhënë pacientit disa do me thënë të mpirë. Po, pra, janë disa që jeve që i pinë kompletë. Por, mund të bëhet edhe në anestezi, në qovë se pacientët nuk e tolerojnë kryerin në gastroskop. Kemi dhe pH metria e ezofagut. pH metria e ezofagut është një tel, po, është një tel në majnë cilën s'ka disa sensor aciti, futet nga hunda deri në pjesën e ezofagut dhe mat nivelin e pH-it në ezofag. Gjatë kolitjes, gjatë shtitjes, gjatë kohës që pacienti që ndron ullu shtrirpa, për të nadhën, të dhëna shumë të rëndësishme, përsa e përket aciditetit në pjesën e ezofagut. Okay? Pra, këto janë testet që shërbejnë për të diagnostikuar refleksin, refluksin gastroezofageal.